kaluar ke Rama, nuk mendoj që Rama është vetëm, se e the disa herë. Rama, Rama është në Rama, sepse duket si vetëm person i shqetësuar, ai që thot Minxhozi, që shikon pak për te realitetit. Rama ka një pushtetit thuajse absolut. Rama ka një gjë shumë të madhe me veten, që është pushteti. Dhe pushteti është një tokë pjellore servilës pa limit. Pa ai mund të riprodhoi gjenerata të tëra njerëz. Po duket sikur i ka filluar të bjerë ky alarmi. Ti bjen orkestër. Duket sikur ka filluar të bjerë ky alarmi. Sepse ai po kupton një gjë, që ka tepër kohë që po kultivon fitanishte që janë bërë pemë, që janë plot me dardha dhe ato i han dardhat mbrapa kurrizit atij. Dhe në gjithë këto dardhishte të mëdha, shef edhe pemë të kalbura, të cilat ai duhet i shkundë, duhet i shërojë dhe duhet të bëhet përgjegjësitë. Do duhet të dishte fare pasens që ky me këto sondazhe që i ka, dhe ky është një emision vete, pse Rama vazhdon të ketë sondazhe në favor, me këto sondazhe që i ka, me këto opozitë të coptuar, marrë të shkundi këta dardharët, ta dardhat që hanë brava vetë, të krijojë një staf të ri përfaqësues, të virgjër, të pasë, të bukur, filiza të ri, sigurisht me në një tradicionalist të mes, dhe të shkojë të paraqitet. Pra, ai nuk është vetëm, ka pushtetin. Dhe pushteti është një generator energjie pa fund. Vetëm do ngjenin këta. Zotrin që vjen kryeministri, është skandaloze, vjen kryeministri. Është duket se sigurisht ai në hall, vjen kryeministri dhe nuk vjen deputet, vjen brapa kryeministit. S'ka sens. Kjo s'ka kutri. Dhe revolta e Ramës është e qartë, sepse ai në çdo lloj halli që ata kanë, del ai përsipër dhe i mbron. Pra ai nuk mund të mbajë mbikuris. Dhe dardhat e hajnë të tjerë.